këto skenar, të cilët filluan me Meg Gonigalin dhe George Sorosin, me një qëllim të vetëm, çelnikosjen e pushtetit Teddy Rams. Ky ishte qëllimi në fillimet e tij të skenarit kundër opozitës. Këto skenar, apo ky skenar, vazhdoj me proceset në cilat Lulzim Basha u fut në thes, dhe tani Edi Rama mendon se pasi dështoj me braven, do të arinjall Bashën me vullën.